Me autoveturën e kryetarit të Partisë Demokratike Vau Dejes, ka pasur një shpërthim I dyshuar nga lëndët shpërthyese. Ngjarja është evidentuar në mëngjesin e ditës së sotme. Për këtë rast, Drejtoria e Policisë së Qarkut të Shkodrës ka publikuar dhe komunikatën e mëposhtme. Rreth orës 7:10 minuta në fshatin Paçram të Vau të Dejes, në pjesën e përparme të automjetit tip Audi, në pronësitë të shtetësit BN, dyshohet se ka shpërthyer lëndë plasëse. Me marrjen e njoftimit, menjëherë në vendngjarje kanë shkuar shërbimet e policisë dhe grupi hetimor. Nga veprimet e para, rezulton se shpërthimi ka ndodhur në momentin që shtetësi iniciale të BN ka hypur në automjet. Nga shpërthimi, shtetësi BN nuk ka pësuar dëmtime, por janë shkaktuar vetëm dëme të pjeshme materiale. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë e vion veprimet intensive në vendngjarje, me qëllim zbardhjen e rrethanave të plota të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve, përfundon komunikata e Drejtorisë së Policisë së Qarkut Shkodër për lëndën shpërthyese në Vaun e Dejas. Ndërkohë, grupi hetimor besohet se do t'i vinë në ndihmë të zbulimit të autorësisë së kësaj ngjarje dhe pamjet e filmuara nga një kamerë sigurie, që e tregon mjaft qartë shpërthimin.